Para ma shumë se 18 vite parafërsisht, ju më kanë të arë me e falë gjëmanë, këtë gjami ku jam sëtë këto, rruga u kanë e preshtë, u kanë gurë, edhe unë ju më kanë të arë kam me e falë gjëmanë. Kujtohet ka arë një vetur, ga ona e këndër të jemja, shtu kështu kanë ka dalë të i gra. Mirë po, u ka dalësu edhe pak, edhe ka qelë jo vozici, këtë për mas, e ka qelë dritarën e kjerët edhe, unë këmë pritë që po më thëtë fjallë motivusë, do më në moshë trema, pritë që po qëllë dikur që derën edhe po thëtë, mashallah, dhe më po shkonë në gjami, mashallah, shumë mirë, këmë një fjallë të mira për ty, këto i pritë dikur që i moshës tre, do më këto adim. E ka qëllë dritarën edhe ka nëzirë një shishë të pives, alkohol, dhe më ka tragu kështu, me dhe me jam të pi alkoholune, dhe ka shku, për mund atë ko, u konë, demotivim shumë i madhë, të lashë shumë i madhë, sprovë shumë i madhë, pikresht ata njerëzë që në ti shpresojshë mi u folë për fejë, i kush për ty në ta banë kështu, u konë sprovë e madhë, u konë të lashë e madhë, mirë po në këto për kalëzaj sa do musliman për me thonë banë sabër. A i që më ka të regu shishën atërë, shishën e pive së atërë, vallahu alem nëse në atë kohë ka pi një shishë, vallahu alem sa i pinë sëtë, vallahu alem sa i pinë sëtë. Ama sa më përket mu në këti dinë dja kom parë shumë hajrën. Dhe për këta i këshillaj musliman si me kanë familjari tyne, punani për këtë dinë. Edhe dinë që Allahu Azze ve Gjell ka mjë shpërblinë në dunja dhe në heret me lejën e tina. Edhe kur nuk kene mja po shërën. Që nëra basabër, për shkak se kime pas njerë që qelin gjamin edhe ta kalzojnë shishën e birës, mirë po basabër. Që nëra për shkak se në thëtë Allahu Azze ve Gjell, e ledhine kalu Rabbun Allah, thumë staqama. Ata që thojnë, Rabbun Allah, pasaj që nërojnë, në rrugën e drejt, të të nëzëllu alejhimu lë melaike, zbrejsin të ata melaike, Allah të khafu, Allah të akhzenu, mos të friksani, asë mos të mërzitni, në ajem ata që i rrujmë juve për dunja, Allah e khira, në dunja dhe në heret.